Realisht vllezër, tregtia në Kur'an, si bëhet me imanin? E jep dunjajën kesh, se dunjaja kesh, o e prekti. Për një premtim, çka s'e shef. Këta mos me pas iman, kurkush s'e ban. Allahu na mush zemrat tona me iman. Se nuk o lehtë vllezër ti me ia dhon dikujt kesh, merre në këtë botë. Njëni thotë bjemi 20.000 euro, Ose nëse ne s'i kena 20000, bjemi 2 euro për 5 vjet t'i kthej 2 milion. Ai 2 milion jo premtim. Mundet, mundet, apo Bitcoin lëviz, lëviz, bëhet zuruldi aty. 2 euro, njëri, valla, thot, 2 të prekshme, me 2 milion të paprekshme, cilat janë më të sigurta? Ateista thonë dy i prekshëm, ma i sigurt se ajo 2 milioni çka s'preket. E ato thonë dunjaja e prekshme, që unë e preki, ahiretin s'e preki, andaj nuk e shet atë çka e preki, për atë çka s'e preki. Qiky njeri, qysh hin n'xhenet? Se njëri me thonë, ku a be xheneti që ta di çka me ble, thonë, s'un e shet. Ata njerëz ngurojnë me ble xhenetin, vllezër. Pse? Se për shembull nëse i thu ti dikujt qe Mercedesi, ajo shef, i rrotullohet mas, ban tavaf, E, thot, më pëlqen e blej. Ama kur ti i thu dikujt, jetoje jetën nën hijen e ligjeve të Zotit, e fiton xhenetin, thot, po ku a xheneti? E ti s'un ja, s'un ja mundëson me prek ati. Këtu o vllezër belaja e njerëzimit.